tazi, kishte dorëzuar informimin në policinë e shtetit për bllokimet nga ora 5 deri në ora 8 të mbrëmjes dhe policia duhet a di, sikurse organet e tjera li zbatuese, që e drejta e protestës prevalon mbi drejtat e tjera, sepse është sankcionuar në vendimin e gjykatës kushtetuese, jo më larg se 2-3 vite më parë, dhe është një e drejtë e pamohueshme dhe nuk mund të ketë vepër penale, kur subjekti politik fton qytetarët të ekzekutojnë të drejtën e tyre kushtetuese. Sigurisht në urdhra politik, sepse band politik është, policia tek e fundit është shteti, është njësh me partinë dhe policia është njësh me partinë. Do të shkojmë pej prokuroria pasi referimit të policisë? Si mendoni? E ka thënë OSBE-a këtë gjë dhe po e përsërisun, dhe kjo band merr urdhra politik, kërkon të intimidojt, friksoj qytetarët duke ndaluar 60 prej tyre, duke vënë emrat e deputetëve, emrat tanë dhe në aktin, se nuk ishte protestë, edhe në aktin e mosbindje civile kur ne blokuam rrugët nacionale. Por se çfarë do të bëj prokuroria, unë po marë si shembul rastin e Elbasanit, kur u blokuan rrugët nacionale, kur qarta si vetë prokuroria i kërkoj gjykatës që të shpalte ndalimin e qytetarve si të palishëm, sepse edhe nga logjika juridike që unë parashtrova, ndalimi tyre është krejtësisht i palishëm. Qytetarët nuk kanë ardhur në bazë të iniciativës personale për të bllokuar lëvizjen e dikujt apo për të bllokuar rrugën. Kanë zbatuar thirrjen kushtetuese të subjektit politik Partia Demokratike. Dhe këtu gjithçka është e zgjidhur. Unë nuk e kuptoj pse i atashohet një vepër penale personave kur të gjithë ne jemi aty në bindje se po zbatojmë dhe po mbrojmë kushtetutën, duke filluar nga ne si drejtues dhe duke vazhduar me gjithë qytetarët. Por ajo që ndodh është gjoja padia e ligjit, padia e kushtetutës, si në rastin e Zotit Berisha, që u mbajt gati një vit i arrestuar, ndërkohë që kushtetuta prevalon, është ligji i ligjeve. Dhe kërkohet që qytetarët të tremben, të deatashohen nga aksioni i mosbindjes civile, është ajo që thatë ju, si do i thrisni ju qytetarët. Po më dhe i thrasim, sepse kanë kurajo për të ardhur, po mbrojnë familjet e tyre dhe çdo gjë e bëjnë për shërbim publik dhe për shërbim të vendit, jo thjesht për Partinë Demokratike. Duan të ndryshojnë situatën në cilën është zhytur Shqipëria, është populluar pas një lloj sigurie me krim dhe vrasje në mes të rrugëve dhe pa pasur as siguri arsimore, as shëndetësore, por duke pasur në krye një qeverisje tërsisht të vërtetuar, të korruptuar dhe të lidhur kokë e këmbë me krimin e organizuar. Kam dhe një pyetje të fundit, zoti Boçi. Po. Si Dafina? Kam dhe një pyetje të fundit në lidhje me negociatat. Besoj zoti Berisha tashmë do t'i marrë në duar negociatat me aleatët për zgjedhjet e ardhshme të 2025-s. Po kur dhe nëse keni pasur takime apo diskutime të deri tanishme, si mendon pjesa më e madhe e kryesisë, por edhe e grupit parlamentar, çfarë peshe do duhet të mbajnë aleatët në listën e përbashkët të kandidatëve të 2025-s? Ne jemi në një marrëdhënie tepër dinamike me aleatët tanë dhe ju e dini shumë mirë që edhe dje kanë qenë pjesë e mosbindjes civile, kanë shprehur gatishmërinë e tyre politike për të qenë në një front betejë lufte ndaj ati që konsiderohet sot si armiku i demokracisë, që është Edi Rama dhe qeverisja e tij. Dhe komunikimi politik është shumë i ngushtë dhe i vazhdueshëm, jo vetëm në formën e forumeve të përbashkëta, por dhe takimeve dhe konsulencave të përditshme, ndërkohë që ende nuk ka një diskutim as kërkuar nga aleatët, as kërkuar nga antarët tanë grupit parlamentar apo drejtuesit e Partisë Demokratike në raport me vendin që ato mund të zënë në listat përfaqësuese për zgjedhjet e 2025-s. Kush do ta marrë një vendim të tillë, zoti Boçi? Janë si ta finalizojmë. Kush do ta marrë një vendim të tillë për peshën që do të ketë një apo një tjetër subjekt në listën e përbashkët? Po, një vendim i tillë i përket themi konfederatës opozitës që e paraqet atë në kryesinë e Partisë Demokratike, zbatohet statuti i Partisë Demokratike, kryesia më pas ja përcjell Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, që është organi vendimarrës në raport me sjelljen e partisë në rastet e aleancave, para aleancave zgjedhore.
mos harrojmë që ne nuk kemi hequr dorë ende nga kërkesa jonë që në kodin zgjedhor të vendoset aleancat parazgjedhore, që do ishte një, më thënë, një kërkesë në qoftë se zbatohet e kërkuar herët dhe një element demokratik shumë i rëndësishëm. E qartë, ndaj unë ju referova një liste të përbashkët emrore kandidatësh. Po, akoma nuk ka, thash, Dafina, është ende herët për diskutuar për një gjë të tillë, sepse gjithçka do shihet edhe në lidhje me procesin e primareve që Partia Demokratike ka të kushtëzuar edhe nga statuti i saj. A do të përfshiheni edhe ju si drejtues politik në qarqe në këto primare, zoti Boci? Kjo do jetë pjesë e vendimarrjes së Partisë Demokratike dhe nuk shoh asgjë të keqe nëse dhe drejtuesit përfshihen në pjesën e primareve. Dhe nuk e kuptoj pse ka një vëmendje kaq detajuese nga mediat, ndërkohë që nga kampi i majt, që është edhe në qeveri, keni marrë vetëm një përgjigje që do ketë dy breza, 30 vjetër, ndërkohë që brenda opozitës në pjesën e sipër drama ka bërë me dije se do të ketë vetëm të ri. Jo, po pra ka dy, keni marrë dy përcaktime, 2 vjetër dhe 3, dhe nuk keni futur fare as, do më thënë, kush do jenë ministrat, s'do jenë ministrat, do jenë drejtuesit politikë. E ka bërë me dije, me më shumë se një mandat nuk do t'jenë të sigurt, të paktën në deklaratat publike. Jo, drejtuesit politikë kanë fjalën, si do konsiderohen me një mandat, me dy mandate, apo ta bëj unë pyetjen ty. E qartë, po, ju e keni parë, në zgjedhjet e shkuara ka treguar që i ka lënë jashtë zonës së komfortit për të marrë sa më shumë vota tek pjesa tjetër. Dua të them që ka shumë kuriozitet shkencoro-mediatik, do të them, për të dyja kampet, zoti Boci, më besoni. Çka do të ndodhë në listat e Partisë Demokratike? Jemi të fokusuar ke aksioni, nuk e ka njëri mendjen tani Dafina ke listat, kush do jetë dhe kush nuk do jetë, sepse tek e fundit qëllimi ynë kryesor është fitoria e Partisë Demokratike dhe kjo rëndësia e të qenurit në një listë ka ambicien personale brenda, por spari ajo duhet të tekalohet pikërisht nga ambicia e përbashkët. Një forcë politike në opozit hyn për të fituar zgjedhjet, jemi të fokusuar këtu, kur vi debati i listave, do kemi kohë dhe unë do jem në studion tuaj dhe do ju aheqë çfarë do lloj kuriozitet. Gjithmoni mirë pritur, zoti Boci, falemderit. Falenderoj dhe unë. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak me disa zhvillime që kanë ndodhur në Kosovë, në fakt një sulm, pikërisht në poston e policisë. Vetëm 2 ditë më parë ne kemi përcjell edhe një zhvillim, vënjen e gurit të parë të themelit siç e cilsoi edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, por çfarë ka ndodhur? E ndjekim dhe diskutojmë pas pak.